Për shumë, dalja në media. E, bre, dalja, dakor, dalja në media informacioneve. Po. Përdorimi informacionet pasakta për të goditur njerëz. Këto janë këto janë ulja standardet, që unë kam një gjë tjetër, po. Është, në fakt, se kërkoj ndjes për shkak të informacionit, domethënë. Domethënë, në qoftë se ne bëjmë e pranojmë këtë që SPAK-u po bën punë të jashtëzakonshme, duke cënuar parimet e procesit të rregullt, natën e mirë. Tash nuk e njoh. Mirë, ti je jurist, ne do të flisë si gazetar. Nuk të kundërshtova, sepse nuk e njoh. Nuk e njoh. Jo, nuk e kundërshtoj dot atë thua ti se bash. Ka një gjë, domethënë, këtu po flasim për një interes publik. Interesi publik kush është? Është që drejtësia kur funksionon nuk duhet më të rënë qafë më vëlla. Kjo është thelbi gjës. Dhe ti nuk futesh në burg se ka hamendësime për ty. U bë vite kjo, nuk është vetëm Sky, po u bë vite kjo që thuhet që a të doli për Gjimi tash? A cik? A kjo është tjetër çështje. Po kjo kush ka ndonjë më? Dhe kjo është një gjë, është kjo është kjo është drejtësi. Kjo është hamendësimi. Nuk kemi të bëjmë me një punë që është pak më shumë se sa jo, pa, po nuk është bërë ajo punë, po ti ishe bërë ajo punë, jam dakord. Po të kishte pra, po të kishte, po ti ishe të thua një jurist, Antoni e ka si gazetar, për interesin publik. Po them që shumë e vështirë që të arrijë ky standard që kërkon manjak. Po se çfarë ka çandoll, sepse kjo e folur si puna ime, është minuar zona. Kjo e folur si puna ime, është pak e rrallë. Unë kam bërë një kompromis shumë të madh që kam pranuar të flas sot, po desha të flas për interesin publik, jo për çështjen. Realisht jo për çështjen. Po bëre mirë që e sqarove, sepse janë disa gjëra që besoj që ndihmojmë njëri tjetrin. Ne duhet bëhemi, pra, opinioni publik duhet të jetë gardh në një gjë më. Askujt mos mirëm qaf. Kjo është gjithë historia. Le pastaj edhe me drejtësinë popullore, se ajo është merre, ajo që qitin media. Domethënë që ngatro familjet njëri me tjetrin, një ata, ajo është gjyqi më i madh pastaj. Ajo është porsësia më e madhe që po ndon këtë vend. Me atë duhet marrë mas. Me jo, do ndalemi dhe atje. Që duhet një procedurë drejt për gjykuar një çështje, këtë nuk ka diskutim, një nuk është as kushkunde, besoj, dhe pyetja qëndron patjetër. Njerëzit duhet ndënuar mbi bazën e procedurës drejtë të barabartë. Por nëse kanë kryer krime ose nëse dyshohen se kanë kryer krime, duhet të hetohen pasi ka indicie juridike, gjithmonë flasim, ka prova dhe përputhem këto indicie me prova të qarta, ndryshe nuk dënohesh dot. Dhe këtu besoj s'ka një jetë kundër kësaj. Natyrisht. Problemi i madh këtu në këtë vend është që këtu ka arritur një pikë tani që nuk mban më ujë pilapi. Domethënë këtu është kriminalizuar, ka një nivel të lartë kriminalizimi të shoqërisë, jo rritje të kapaciteteve të krimit, themin që krimi është rritur këtu, nuk është nuk diskutohet fare. Janë shumë të pasur sot. Kanë krijuar alianca ndërkombëtare. Kanë krijuar kartele brenda vendit, ne këtu jetojmë dhe i dimë gjithë. Nuk mos bëjmë ndonjë problem ju, po s'dim se nga vjen. Dhe që për ndonë të vënd, dhe mbi gjitha, këtu ka një përzirë të elitës politike, administratës, biznesi dhe krimi, kjo është me rezikshme në koma. Pra, ja kam tënë kriministit pak në dy herë që kemi qenë studio, që në se njëtë me rakë dhe zdojë duka, që këtu në Tiran dhe në gjithë Shqiprin po pastrohet para në mënyrë të hatashme.